Zyrtarja e Agjencisë Mbikëqyrëse Policore Kushtrim Selimi, i akuzuar për gjobëvënje ndaj zyrtarëve të lartë të policisë dhe biznesmenëve të ndryshëm, është vendosur mëngjesin e kësaj të premteje. Selimi u paraqit në polici shoqëruar nga avokati i tij edhe është marrë në pyetje nga agjentët e krimit kibernetik në lidhje me akuzat ndaj tij. Disa ditë më parë policia goditi portalin që menaxhohej nga Kushtrim Selimi, vartësja e tij Regina Omeri dhe gazetari Ervis Hasanga. Në këtë portal publikoheshin artikuj denigrues dhe shpifje për zyrtar të lartë të policisë me qëllime përfitimi.